të javë emisioni Mirage ju sjell këto personazhe. Pas baladave të suksesshme, Fifi vjen me shumë ritëm në duet me Remzi Osmanin. Vox Pop, çfarë mendojnë qytetarët për lidhjet e personazheve shqiptare me të huajt? Vegan Shehu mes modelizmit, muzikës dhe fitnessit. Cilat shfaqe po shfaqe në teatrin Dodona dhe a ka interesim për t'i par ato? Në rubrikën këtë zgjedh, këtë javë përgjigjet aktori Grani Tuka. Të gjitha këto i kuptoni të premte në ora 19 në kanalin e Lajminet në YouTube në prezantimin e Alketa Canës.